Të vendosura përballë liqenit piktoresk artificial të Tiranës, Lakeview Residence po marrin formë për të krijuar një kompleks unik që do të ridimensionojë jetesën moderne dhe elegante në Tiranë. Projekti ofron standartet më të larta në ndërtim dhe shërbime. Lakeview Residence, të projektuara për të shndërruara në ndërtesat më luksoze të banimit në Shqipëri, ofrojnë 600 njësi banimit projektuara në mënyrë elegante, 950 hapësira të bollshme parkimi dhe struktura të integruara shërbimi dhe rrugtimi. Të gjitha të shtrira në një sipërfaqe prej 129.000 metra katror. Çdo detaj i projektit rezidencial Lakeview është projektuar duke patur banorët dhe familjet e tyre në mendje. Rezidencat Lakeview ofrojnë nivel të lartë sigurie dhe teknologjie, duke përdorur teknologjinë e aksesit me kartë, mbikëqyrje dhe pika aksesi në ndërtesa të ndara. Vetëm banorët dhe të ftuarit e tyre kanë akses tek rezidencat, ndërkohë që katet për shërbime tregtare dhe zyra kanë hyrje të veçanta. Njëkohësisht rezidentët do të mund të shfrytëzojnë hapësirat e mëdha të holleve dhe kutive postare të personalizuara në të gjitha strukturat e banimit. Hyrjet e strukturave janë të pajisura me një sistem të avancuar monitorimi 24 orë, duke e bërë më të sigurt dhe të qetë jetën e banorëve. Rezidenca multifunksionale Lakeview ofron hapësira të dedikuara, luksoze dhe të bollshme për zyra në katin e parë. Hapësirat komerciale në dispozicion janë shumë fleksibël dhe mund të akomodojnë biznese sipas kërkesave dhe nevojave të tyre. Ndërtesat ofrojnë HVAC efikas, ndriçim me energji të ulët, dritare me izolim për shpenzime të reduktuara operative dhe sisteme sigurie të avancuara, dhe natyrisht pamje manitse për të frymëzuar marrëveshjen tuaj të ardhshme të biznesit. Rezidencat Lakeview ofrojnë 3 kate parkimi nën tokë për 950 automjete. Hapësirat janë projektuar për të akomoduar automjete të mëdha, duke siguruar akses të lehtë brenda dhe jashtë hyrjes së parkimit. Përveç parkimit të automjeteve janë të disponueshme dhe zona të magazinimit të mbyllura në shërbim të banorëve. Sistemet CCTV dhe zjarri 24 orë sigurojnë që automjetet dhe magazinat të jenë të sigurta. Googla.al